Kritikave zyrtare të Komisionit Evropian dhe Konventës së Bernës lidhur me aeroportin e Vlorës i është bashkuar edhe Konventa për speciet migruese. Për herë të parë, CMS ka aktivizuar mekanizmin e saj të rishikimit, një prej mjeteve më të rëndësishme të përdorura për të trajtuar shqetësimet lidhur me mosrespektimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, të ruajtjes së mjedisit dhe specifikisht për të kërkuar ndalimin e punimeve për aeroportin ndërkombëtar të Vlorës në Shqipëri. Në një letër dërguar qeverisë shqiptare, Konventa shkruan se aeroporti po ndërtohet brenda zonës së mbrojtur Vjos-Nart, një nga pikat më të rëndësishme të biodiversitetit në Mesdhe, ndaj duhet që punimet të ndërpriten dhe zona të rikthehet në gjendjen e mëparshme. Laguna Vjos-Nart është një vend i shenjtë për mbi 200 lloje shpendësh dhe një ndalesë jetike në fluturimin e Adriatikut, një rrugë kryesore migratore për miliona zogj çdo vit. Ndërtimi i këtij aeroporti kërcënon biodiversitetin jetik, minon angazhimet mjedisore dhe ligjore të Shqipërisë dhe mund të krijojë rreziqe shumë serioze të goditjes së shpendëve, duke çuar potencialisht në aksidente të rrezikshme, thuhet në letër. CMS pretendon se në terren nuk janë bërë kërkimet e duhura dhe janë shkelur edhe marrëveshjet ndërkombëtare mjedisore. Lidhur me studimet, Konventa i ofron qeverisë edhe mundësinë për ta ndihmuar me ekspertizë. Vetëm pak javë më parë, për shkak se projekti i Vlorës u kritikua nga ndërkombëtarët, aeroporti i Mniut u tërhoq nga vimi i marrëveshjes për menaxhimin e aeroportit, i cili sipas qeverisë shqiptare do të jetë gati në qershor për të kryer fluturimet e para me charter.